Pas 70 dy muajsh mund të themi plot gojën se kemi hyrë në një fazë krejtësisht të re pasi kemi hapur rrugën e një transformimi rrisor që vazhdon. Nuk dua të zgjatem me shtjellimin e të dhënave në këtë fushë kaq të rëndësishme, por dua të vë theksin në disa pika kyçe, pastaj ministria do të bëjë një shtjellim të plot. Më lejoni të sjell në vëmendjen tuaj se aktualisht jemi në kantier për projektin e linjës së interkoneksionit Shqipëri-Maqedoni e Veriut, ndërkohë që sapo më në fund kemi vënë në punë linjën e interkoneksionit Shqipëri-Kosovë. Një projekt i konsideruar me drejt historik nga pararësi, por i kthyer në një histori sa të dhimbshme aq edhe qesharake për vite të tëra gjatë qeverisës më parshme, dhe pastaj i bllokuar për disa vite nga vetoja e Serbisë, të cilën e hoqi as më shumë as më pak po Schengeni rajonal. Nga ana tjetër, besoj shumë se ky zhvillim kaq i rëndësishëm mes dy shteteve tona, dhe nga ana tjetër edhe projekti i linjës interkonjeksionit të Shqipërisë me Maqedoninë e Veriut janë pjesë e një tërsi e ndryshimesh të mëdha që po ndodhin, përfshirë këtu dhe kushtet për themelimin e bursës shqiptare të energjisë që nisi me ndryshimet ligjore të vitit 2018 dhe pastaj me nënshkrimin e marrëveshjes së aksionarëve për themelimin e saj mes operatorit shqiptar dhe atit të Kosovës të shpërndarjes, që ka përbën një etapë krejt të re për sektorin e energjisë. Po ashtu jemi në një proces zgjerimit tregut dhe bashkimit ti faktikisht me Italinë dhe me Malin e Zi, duke pas parasysh që brenda dhe jashtë vendit rrjetet e energjisë po zhvillohen gjithmonë më shumë, dhe nga ana tjetër jemi në kushtet kur për sa i përket rrjetit tonë energjisë mund të flasim për një arritje të jashtëzakonshme në aspektin e uljes së humbjeve, pa diskutim pastaj edhe në aspektin e mbledhjes së detyrimeve që tani më janë kthyer në një normë që nuk e diskuton më askush. Dua të prek edhe një pikë tjetër të rëndësishme, që është zhvillimi i madh strategjik që tani më është futur në rrugën e realizimit me fazën e parë të nënshkrimit të marrëveshjes me qeverinë amerikane për Skavicën, gjë që do të krijojë mundësinë për të mos çuar dëm asnjë pikë uji të destinuar për prodhim energjie dhe do ta kthejë Shqipërinë në një
fuqi eksportuese të energjisë, ashtu si kundër dhe nëja mundësinë edhe të kursejmë në mënyrë të konsiderushme për shkak të mundësisë për të mbajtur rezerva dhe për mos qenë detyruar që t'i drejtohemi tregut në momentet e krizave të provokuara nga thatësira me urgjencë. Këto ishin pikat që unë mendova të nëvizoj paraprakisht dhe po jap fjalën ministres për të bërë një përmbledhje pak më të detajuar të situatës sektorit.